mbërin më në fund artisti shkodran Luiz Ejlli në premierën e filmit që po realizohet mbrëmjen e sotme në Tiranë. Ai është shfaqur në ambientet e brendshme ku po zhvillohet premiera së bashku me partneren e tij të ëmbël Kiara Tito, e cila e la të kuptuar pak më parë ndërmjet një videoje të publikuar në profilin e saj Instagram që ishte rregulluar për të shkuar në një ndër eventet më të rëndësishëm të mbrëmjes. Luizi është shfaqur mbi tapetin e kuq me një kostum të zi të jetë serios dhe të bukur. Një artist që bën zë edhe kur ecën në majtë të gishtave. Ai ka udhëtuar ditën e sotme nga Maqedonia e Veriut për të kapur orarin e premierës dhe për të shkuar i shoqëruar normalisht nga partnerja e tij ëmbël, e cila shkëlqen së bashku me të mbi tapetin e kuq. Nuk dihej me siguri nëse ai do të merrte pjesë, por me sa duket Luizi di se si të mbështes kolegët e tij që e kanë respektuar dhe mbështetur po njësoj. Me siguri shumë prej mbështetësve dhe ndjekësve të tij janë lumturuar shumë teksa kanë parë Luizin të paraqitej në eventin më të rëndësishëm të mbrëmjes. Një yll që mbërriti për t'i dhënë më shumë shkëlqim vendit së bashku me partneren e tij bukuroshe Kiara Tito. Shumë komente dhe mesazhe pa fund për paraqitjen e tij në këtë event që po pëlqehet në masë.